Luiz Ejlli tregon për herë të parë që me leket e Fondacionit Go Found Me që janë mbledhur 20.000 euro do të blejë një shtëpi për të varë fri dhe të japë çelësa dikujt që vërtet ka nevojë. Ai ka treguar se nëse kjo është e mundur, atëherë ai do ta bëjë pa diskutim me një qef të madh dhe dëshirë të madhe për ato persona të cilët realisht ka nevojë për një stre. Jo vetëm kaq, por Luiz Ejlli ka treguar që është prerur i gatshëm për persona të ndihmojë, sa të pak sepse edhe ai dikur ka qenë në nevojë. Por kjo do të bëhet realisht edhe unë do ta publikoj në faqen time të Instagramit, ka treguar ai ndër të tjera.